Ambientet e kopshtit Liricomo këtë të premte ishin të mbushura nga këngët e vjershat e fëmijëve me rastin e festave të 7 marsit. Ky vit, ndryshe nga vitet e tjera, ka bërë që këto festa të zhvillohen pa praninë e prindërve. Edukatorët e këtij kopshti kanë bërë të mundur realizimin e një ambienti festiv për fëmijët. Të lumtur, ata kanë kënduar dhe recituar këngë të ndryshme për mësuesit dhe nënat. Kjo ditë festive na rikujtoi edhe një herë se zërat e gëzuar të fëmijëve në kohë pandemie sjellin lumturi. Fëmijët e grupit të dytë të këtij kopshti kanë uruar një zëri, të gjithë mësuesit gëzuar festën e 7 marsit.